Tregon Imam Dhehebiu nga Imam El-Merwadhiu, i cili ju drejtu Ebu Abdullahut, Ahmed ibn Hanbeli, dhe i tha, ja imam, njerëzit të lavdrojnë, të përmenin për mirë. Njerëzit lutën për ti. Ahmed ibn Hanbeli tha, inshallah, kjo nuk është zhgënjim për neve. Ahmed ibn Hanbeli, kur ndëgjoj se njerëzit e lavdrojnë dhe përmenin për mirë, u frik, se mos është kjo zhgënjim dhe shkatërim për ata. Nga se e dinte, se të Allahu Azza wa Jell nuk i sjell dobi as kujt, as një send për pos, sinceriteti dhe çështja nëse është vetëm për Allahun Azza wa Jell. Transmeton nga Harith al-Muhasibi, i cili tha, besnik dhe i sinqert është ai që është në gjendje të sakrifikon dashurinë e të gjithë njerëzve vetëm e vetëm të arrijë përmirësimin e zemrës së tij. Pra njëra nga shenjat e sinqeritetit është që lavdratat e njerëzve apo ofendimet të jenë të barabarta në zemrën tënde. 2. Gjithashtu nga shenjat e sinqeritetit që të dimë vetën tonë sa jemi të sinqertë vërtet me Allahun Azza wa Jell është të harrohet vepra e mirë pas kryerjes më njëherë. Vetëm një breng pas kryerjes së veprës duhet të brengos. Vallë, Allahu Azza wa Jell a e ka pranu veprën apo jo? Transmeton Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, i cili thot, angazhonu me çështjen e pranimit të veprës më shumë se sa angazhoni me veprën e kryer. Pra bane dert më shumë, vallë. Allahu Azza wa Jell e ka pranu veprën apo jo? Nga se tha, ka thonë Allahu Azza wa Jell Kurani Kerim, innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allahu e pranon veprën vetëm prej të devotshmëve. Pra kjo është derti më i madh që njeriu duhet ta brengos. Harrimi i veprës nën kupton se ky njeri veprën nuk e ka krijuar për njerëzit, por e ka krijuar për Allahun Azza wa Jell. Dhe ruajtja e veprës është më e vështirë se sa krijja e veprës. Transmeton Ebu Luasit, i cili thot, ruajtja e ibadetit dhe veprës është më e vështirë se sa krijja e veprës. Nga se vepra është sikur qelqi. Nëse thehet qelqi, s'ka send që e nxjet ata. Ajo e cila e thën qelqin, e thën veprën, Ebu Luasit i tha, është si e faqësia dhe pëlqimi vetvetes, apo pëlqimi veprës. Për këtë arsye, harrimi veprës është shenjë prej shenjave të sinqeritetit, nga se vepra është si kul qelqi. Nëse thehet qelqi, s'ka sen që e nxet. Pra nëse depërton dashuria që njerëzit të dinë çfarë vepre ke krijë, çfarë vepre ke krijë, nëse ke dëshirë që njerëzit të dinë çka ke dhënë për Allahun Azza wa Jell, apo çka ke bëu për Allahun Subhanahu wa Taala, atëherë e thën veprën tënde dhe runa Zot e ban prej veprave jo të pranuar te Allahu Azza wa Jell.